Përshëndetje, me ishemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadakur. Lajmi më i rëndësishëm ndoshta në Balkanin Perëndimor në 24 orët e fundit dhe që kanë ngritur shqetësime të mëdha deri në Washington, ka të bëjë pikërisht me reformatimin e qeverisë së Malit të Zi, ku tashmë bëjnë pjesë edhe partitë e përfaqësuesit serb dhe pro-rus të Frontit Demokratik. Kanë hyrë gjithashtu në këtë qeveri edhe shqiptarët dhe partia boshnjake, e cila ka një numër të konsiderueshëm vendesh në qeverin e reformatuar, e cila është më e madhja në historinë e Malit të Zi. Pikërisht këtë çështje do ta diskutoj sot me Nikol Gegaj nga DPS, është kjo partia e ish presidentit Milo Gjukanovic. Zoti Gegaj, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit në ftesë, përshëndes të gjithë ata që kanë mundësi që ta përcjellin. Atëherë, zoti Gegaj, unë do doja që të shikoni një material të shkurtër për atë që ka ndodhur dje pas dite vonë në Malë të Zi me reformatimin dhe mënyrën si u votua në parlament dhe ta diskutojmë bashkë, ta analizojmë si i thonë frame për frame, pra një për një. Parlamenti Malit të Zi votoi të martën për bërin e qeverisë së re. Pjesë e saj do të jenë tre ministra shqiptar. Nik Gjeloshaj do të jetë zvendës kryeministër për politikat ekonomike dhe ministër i zhvillimit ekonomik, Fatmir Gjeka, ministër për të drejtat e njeriut dhe minoriteteve dhe Marash Dukaj, ministër i administratës publike. Shqetësim për ndërkombëtarët në lidhje me qeverinë e re përbën prania e partisë proruse Fronti Demokratik, e cila do të ketë dy poste të zvendës presidentit dhe do të udhëhej që dy ministri, ndërsa partia boshnjake do të ketë një zvendës president dhe 5 ministra. Ambasada Amerikane tha për Radio Evropa e Lirë se është e shqetësuar për përfshirjen në qeveri të partive dhe liderve që nuk dënojnë agresionin rus kundër Ukrainës, janë kundër sanksioneve të Bashkimit Evropian kundër Rusisë dhe veprimet e të cilve janë kundërshtim të drejtë për drejtë me parimin e marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë. Por kryeministri i Malit të Zi, Miloj Kospajiç, tha se qeveria e re është garantuese e stabilitetit dhe pjekurisë. Ne jemi treguese se si serbët dhe shqiptarët, serbët dhe boshnjakët mund të jetojnë dhe punojnë së bashku, tha Spajiç. Ndërkohë, përfaqësuesi i Partisë Demokratike të Socialistëve akuzoi se qeveria do të menaxhohet nga Moska dhe Beogradi. Me hyrjen e këtyre partive, qeveria e Malit të Zi do të ketë 32 anëtar, qeveria më e madhe në historinë e shtetit. Ky është reformatizimi i parë i qeverisë së Spajiç, e cila u formua në fund të tetorit të vitit të kaluar. Zoti Nikol, partia juaj ka qenë shumë e ashpër në parlament, duke thënë se me këtë reformatim tashmë qeveria do të dirigjohet nga Beogradi dhe nga Moska. Mund ta shpjegojmë pak më thellë, më gjerë se çfarë do thotë kjo? Thjesht ata që ka thatë ju, Linda, që ka thatë e reporteri cili bëri në analizë të shkurt, që ka ndolli dje pra partitë e ish Fronti Demokratik, partitë pro-serbe dhe pro-ruse, së bashkut me partinë boshnjake, u ben pjesë e qeverisë Malit të Zi pasi parlamenti malazez pra ditën e djeshme miratoi me shumicën e votave riorganizimin e saj. Percepcioni im është se kemi një qeveri që do të drejtojt, është evidente, nga Moskva dhe Beogradi, koka dhe truri janë në Moskë, shefi i kësaj qeveri e lepse figuron Spajiç do të jetë krye parlamentari Mandić, le nuk do të kemi përfatkeqësi përfaqësues para herë në qeveri përfaqësues të kombit malazez. Pra partitë pro-serbe që janë pjesë e qeverisë mbrojnë heqjen e sankcioneve kundër Rusisë për shkak të agresimit të saj kundra Ukrainës, nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, janë kundërshtar të antarësimit të Malit të Zi në NATO, mohojnë gjenocidin në Srebrenicë dhe mbështesin për fatkeqësi kriminalet me të mëdhej të luftës në Bosnjë, Radovan Karadžić dhe Ratko Mladić të dënuar në Hagë. Pra mund të themi se ata që kanë është evidente dje ishim dëshmitarë të një mashtrimi dhe fyëris ndaj mendjes të shëndosh të qytetarëve të Malit të Zi. Mos transparenca, mungesa e parimeve dhe tregtia me interesa shtetërore arrin kulmin me votimin e qeverisë me të malle në historinë e Malit të Zi, ata që ka thate edhe ju Linda, qëllimi i së cilit është mbrojtja e interesave personale
e jo përmirësimi i shoqërisë sonë dhe rruga evropiane e vendit. Mali i Zi, për fatkeqësi, prej vitit 2020 nuk ka pasur asnjë konferencë ndërqeveritare me bashkësinë evropiane për shkak të përparimit të pamjaftueshëm në reformat e nevojshme për procesin e antarësimit. E Mali i Zi deri në si vend antar i NATO-s deri në vitin 2020 konsiderohej si vendi më i avancuar në procesin e antarësimit në bashkësinë evropiane. Mes vendeve të Ballkanit perëndimor kishte hapur të gjithë kapitujt, një pjesë të tyre i kishte mbyllur dhe ishte në prag të antarësimit në Unionin Evropian. Tani kishim edhe mendoj mirësh se të theksoj për opinionin shqiptar. Kemi një parti boshnjake cilë është nacionale, mirë po kryeministri Spajs me siguri duke e ditur ata që ka theksuat edhe ju le analisti juaj, reporteri i televizionit juaj, se djene radion Sloboda Evropa, po Evropa e Lirë, shtetet e bashkurat e Amerikës le institucionet evropiane nuk e mbështesin një qeverit të tilë, atëherë se të bajni balans, angazhoi edhe partinë boshnjake, cila ishte, thjesht të themi, një befasi e male për opinionin e gjerë në Maltëzi, por edhe në rajon me qënëse të gjitha... Po, zonjën e koltë, partia boshnjake ka qënë tradicionalisht aleate juaj, apo jo? Është kërë për herë të parë bën një kalim të tilë në një koalicion të tilë. Qëfar ishtu që të hyni në një koalicion të tilë? Ata që ka ndolli, që ka është evidente reorganizimi qeveris është deri në fund, për fatkeqësi, për sëri, po e për sëris, është e djath, ku përbërësit e qeveris janë përfatësuesit e partive nacionale, ku asnje për e tyre nuk ka është kunder klerikalizimi të shoqërisë. U formu pra një galjamatias, një qeveri parazite që do tjetë si pas metë, le shumë analistëve në Maltëzi a faqë shkurtë. Pra, kjo është projekt i shkurtër, le mendoj se së shpeti do të kemi zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Këtu nuk kemi kur farë, Linda, nuk kemi kur farë orientimit programor të subjekteve politike që të realizojnë vizionin dhe programin e vetë, përpo se kemi luftën kush mund të marë me shumë në sofrën e shtruar nga kryeministri Spajs. E qartë. Zotin Nikol, të qëndrojmë pak... Po. Boshnjakët, me siguri e vrejtën momentin e duhur, me cënëse kishin 4-6 mandata, ishin pjesë e qeverisë edhe me e parë, para se të organizohen zgjedhjet parlamentare në vitin 2023, e me siguri edhe qëndrimi tyre në qeveri me cilët ishin të e mbulluar me 5 poste, ndikoj nga, pra këta e themi nga eksperiencë e ime politike, pra i këshyren interesat e veta që edhe të ruajnë këto mandata eventualisht në zgjedhjet e parakoshme të cilës së shpejtit me jam i bindun se do të organizohen. Se këtu të gjithë po vrapojnë me marë postet në qeverinë e ashme. Kemi pra ata që ka thate edhe ju, një qeveri kur me male në historinë e parlamentarizmit në Maltëzi. Duket se ma shumë ka ministra qeveria e Maltëzi se sa ka qeveria e Gjermanisë. Pra këtu ishte në pyetje vetën që të eruaj statusin e vetë Spajit si kryeministr me partin boshnjakit e bajni balans edhe të votuosit pro-malazis, pro-qytetar, por edhe të bashkësia evropiane që atyre të tregojnë se që edhe boshnjakit si parti e cila ishte subjekt i mështetur nga PDS-a le e cila kontriboi që Mali i Zi të rikthej pavarësinë e vetë, votoi për NATO-n, për pranimin e Kosovës si shteti pavarur, do të jetë pjesë e kësaj qeverie e jo vetëm parti pro-serbe dhe pro-rus. E kuptoj. Zoti Nikol, që ta bëjmë pak dialog. Po, të lutem, më dëgjoni pak, ta bëjmë pak dialog. Ka diçka që është totalisht absurde në këtë qeveri të rejtë Mali i Zi. Hynë në të njëjtën qeveri, shqiptarët, që natyrisht mbështesin fort ruajtjen e qëndrimit të njohjes së pavarësisë së Kosovës. Hynë boshnjakët, të cilët gjën më të rëndësishme e kanë që të ruhet qëndrimi
ku pranohet, pohohet genocidi i Srebrenicës. Në të njëjtën qeveri, hynë partit serbe dhe proruse, të cilat kërkojnë që të hiqet njohja e Kosovës, mohojnë genocidin në Srebrenicë, kërkojnë orientimin ndaj Moskës, ndaj Beogradit natyrisht. Si mund të funksionoj një qeveri e tillë me të gjitha këto antagonizma që nuk janë për çështje të vogla, ose për ndarjen postesh ministrore, këto janë çështje ideore, këto janë çështje qëndrimesh kardinale. Që ashtu është, mirë po, këtu pikrisht ata ishin bazuar linda në postet dhe sisht në ministrit të cilat va ndau, shpërndau dhe sisht spajs, jam dhe akord me ju, pra gjë të përbasht nuk kanë këto subjekte politike. Kemi një qeveri thjeshtë në atë ne si politikan e quajmë qeveri jo natyrore, pra nuk është e natyrshme që të bashkëpunojnë subjekte politike dhe personat të cilët kanë urrejti, jo thjesht diçka që kanë ndodhi me dekata dhe me vite, por diçka që kanë ndodhi edhe para 5 ditëve, një prej lidereve të tyre, Knežević, deklaroi që nëse nuk do të përkrahi partia Bosnjake dhe partia Bosnjake Mandić, me qënë se u testua posti ti si kryeparlamentar, ata nuk do të jenë pjesë të qeverisë dhe të partitë sërbe nuk do të përkrajnë. Gjithashtu ndolli edhe me kandidaturën e shqiptarit ton, i përfaqësues Ilios Demokratike, të Malit të Zi, Nikol Camaj si kandidat për zavens kryeparlamentar, pra laj ishte një kushtëzim i njëjtit lider i një partije sërbe, i cili me vështirësina të mlaja prenoj, dhe jo me dashamirësi që Bosnjakët të jenë dje, pra në veçanti Bosnjakët pjesë e kësaj qeverie. Por gjithashtu edhe Bosnjakët, unë theksova se ata i përfatkeqësi pothuaj se gjitha subjektet politike të cilët sot përbejnë shumicën i këqyren dhe u bazuan e interesat e veta politike, partijake e jo në ato malore qeveritare. Dhe duke uruar që ekipi ynë olimpik të na sjellë fitore nga lojrat e Parisit ose nga Olimpiada e Parisit, do të mbyllim edhe Balkan Update. Ndërkohë, vazhdoni të qëndroni me ABC News në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al. Vazhdo të shihemi nesër, deri atëherë mirupafshim.